Çfarë po bën këtu sot? Nuk e takim sot, vetëm të hënën tjetër. Nuk erdha për takim, erdha këtu sot vetëm për të parë. Faleminderit, por jam tashmë i zënë. E di, edhe unë jam. Pra, pastaj pyes pse je veshur me të zeza sot. Në këtë vakt të mallkuar nuk je ndeve, nuk kam dekurën. Do të vdes duke qeshur po vesh të zeza sot, sepse më pëlqen ngjyra e zezë. Edhe unë kjo është arsyeja pse duam njëri tjetrin. Nuk e duam njëri tjetrin, ti mund të duash, unë nuk mundem. Nuk e din nëse është më mirë të qeshë apo qaj. Mendoj se është mirë t'i bësh të dyja, të qeshësh dhe të qash në të njëjtën kohë. Jeta është vërtet mos mirënjohëse, dhe si është puna, unë them, edhe unë kam kaluar në për këtë situatë. Ju ke kaluar në për çfarë? Kjo është dashuria jote e fortë, por unë nuk mora dashurin mbrapsht si ti. Dashuria ndodh kudo dhe nuk kërkon leje për të hyrë ku të hi në zemrën time. Zotim, sepse çdo njeri kur bie në dashuri bëhet idiot. Nuk e di, ndoshta dashuria është idiote, dua të them budallaqe. Dhe çfarë ke? Dashuria ime, edhe unë e kam kaluar këtë. Kam kaluar në për çfarë? Këtë dashuri të fortë e kuptoj. Mendoj se është më mirë ta harrosh, edhe unë mendoj kështu. Kam parë që asnjë qen nuk del nga kjo shkure. Vërtet nuk del asnjë qen, asnjë kafsh, asnjë ujk. Një ujk mund të dalë, vetëm shikoje veten. Çfarë shoh unë? Shiko, nëse mund ta shohësh, nuk e ke menduar ende këtë. Çfarë kam menduar unë? Që dukesh si një ujk. Më në fund dikush pati guximin të më thoshte të vërtetën ballë për ballë. Unë preferoj ndëshmërinë se sa gënjeshtrën. Edhe unë duke menduar për këtë, mendoj se është koha që unë të iki. Natën e mirë shpresoj të gjesh gruan e ëndrave të tua. E po, nuk mund të premtoj, por do të përpiqem, edhe nëse është një ujk si unë. Jam i sigurt që do të gjesh një ujk femër dhe do të jesh i lumtur me të. Faleminderit për këshillën, do të përpiqem. Ndoshta do të gjej një ujk femër dhe do të kemi shumë ujk të vegjël. Doje të thoshe ujk të vegjël ose foshnje, është e saktë. Dakor, dhe gjete pikën e po iki ndërkohë. Do ta praktikoj këtë fjalë të re, nuk e dija ende. Foshnja. Urimet më të mira, dashuria ime. Sa e mrekullueshme më t'juajte dashuria ime. Mos e ngatëro mirësinë me dashurinë. Tani kam humbur vërtet mendje natën e mirë. Dashuria ime. Publiku i teatrit shpërthen në të qeshura shurdhuese.